Bă, nu rupit. Nu mă șvar rupit am omita. Ia, haide de alea, dar mă sunt mai grac ieret. Ia, bă, ia să vezi pe Umbertet. Haide, bă, domnule. Umbertet, Umbertet, baba, haide tu să baba mi grac ieret. Haide, bismila. Haide, mă sunt baba mi grac ieret. Haide, tash pe la ce ai făcut de alea? Ce am făcut? Tu vor ochiu sunt drăci pe cei de atât pe he coșnițe. Te ai bodala, ai de să prish la ieret. Po se dit ovo. Ce ti? Ce ti bosh? Ce ti bosh? Hai să like. Ka po shkojmë. Hajt, shko çati e diku. Pse kënaj, pse çon më kënaj kush? Po ti vetë do të dush. Po ti shkon jeni anaj. Ti apo shose jeni rrug. Po ti vetë ka dush. Po bor oh, po ti se kujt kali, koloni o, po çfarë po do? Ju ka dalë njerëz se po na çet në rrug. Vajn bo, ka dalë. Doj po po ti ti kokë normal. Çi bob? Ku ti kanë çeft policia çetë? Po çe? Nu te șa. Te de rete. Sta ce? Fărt mă șefin ta. A, ce fără ide, ce cu cuim, ce cum șefin mă sărăm Allah ca unii her. Allah, ju mă rrëft. Bă, ce fără shteti, ce fără shteti, ce fără hajnash. Ce është vjedhin këta. E mërë djodi, e mërë. Me bo me grati që shtu me mësës, le më lejen, pas punë s'ki me gjithë. Që shtu djodi, e mërë. Që shtu dhëtë me krakirët. Që tash më bumë të pa na i kush, kanë me thonë që djali i Filonit, që shi gran kjerët, kanë me pas toni nati. Hajde, cake burë, cake. Që ashtu duhet djali e? Cake bot. Cake, që ashtu. Që ashtu duhet djali e? Hajde, tash graje sprejt. Graje sprejt, sa so së të buj kuqe. Gotu, gotu, sa së po sa ma furi kuq. Pse po, pse po nalësh? Pse po, pse po nalësh? Që sa ma furi kuq? O boj ku sa nalë? Po e të stonë të tërë me ke o bob. Më zbaj gore. Më të Ja, tu ke kavu kështu. Ej, ngom çfarë thotëm? Se pasha Zotin, ej, pasha Zotin, qyrat në tokë ti qes. Po të kuqen kjo. Po kur folën në gam. Zbaj gore. Balla. Estash. Ata është në vërtet. E vërtet. Po djali jam tybe Mi po me gra që shto kjerit s'ki me mujt as le më lejen Pas Patent shoferit s'ki me marr Dhe sa më një vetë Njëri ka gran që tash Që shto kaja belen tonve Që shto Që shto djali jemi nëzër parit Mos kesh Që shto është Që shto djali Dë si e tingë sëmë i këdhja e në mën E mën da bra Kaja belenën E mën e bidrë le I ke le E më improvisere, bro, bro Do jam, li bro, ikë zonë? Ja Më vëllu, li bro, fuck Qa më vëllu, dhe më shumë Dhe da fërë, dhe më shumë, e më le Po dollo, pëse shtili me kesh Ti i ki pojë, fuck Hajt, hajt Fuck Okej Je në kësijem e më zimë dhe ollë gjithë Nuk arët, nuk arët, nuk arët Kërët nuk arët, pak dhe të zimë, pas këmë taj ditë Hajt Hajt Hajt, kërë shkëtë, okej Du ska kissa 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 Okej, kör, kör, kör Okej, kör upp Det var akkurat någon ska prata Qështu djali jem, qështu graj mirë kjerë, qëtash e ka i gronë shumë mirë, qështu kaja bilen tonëve, krejt kanë me të pasi nati, krejt shqiptarë të rrëth e rotëll qëtu që a janë katon kanë me të pasi nati, po të kalëzon baba? Inshallah. Qështu? Inshallah. Hajt graj qëtash, që sa së bojë ku që kështu sa ma parë, gutu, gutu, gutu për sa së bojë, e pse unore? Këtu bojë ku që bojë. Po bojë qështu? Po tja pava që të sari të bojë. Po bo tje, po bo se ke sërë... Po bo tje, po bo se ke sërë... E shansë të i qëtë që nga qëpët tamë... Se po bo... Kërë një takë për ishë...